Ndodhi që ka ndodhi. Një fotografi që nuk duhet shihet në vendet që pretendojnë të jenë shtete demokratike. Këta shenja janë prej dhunës ushtruar të mjesitit për intervenim të shpejt. I njëjti mjesit që kërkoi prej meje në kur ndodhi një incident më i vogël që të intervenoi dhe të flas me tutje palët, që mos të ndodhë ndonjë incident më i madh, të njëjtit ata më vonë arrestuan, që është më e keqja. Pa prezencën time në veturën time personale, kanë bërë bastisje me qëllim që t'i fshin videot të arrestimit tim dhe dhunës që kanë përdor ndaj meje. Do më thonë, pa prezencën time, pa urdhër fletur drejtë gjykatës, është hapë vetura që është në emër tim privat, ku është gjetë arma ime e tipit Glock, që mburëm që e mbaj me veti, për shkak se në këtë shtetë duhet. Arma ka qenë me leje, dhe ka qenë si pas ligjit e lënë në GPEK, nuk ka pasën as plumba në të as gjë. Për shkak se nëse shkojnë tek është një vend ku shku, është e lejuar që gjuhem me armë, do e gjejnë vendin tim aty dhe çdo vikend, po thuaj se çdo vikend shkoj edhe gjuhem. Do të thotë është gjithçka legale. Ashtu siç ndodhi edhe me dokumentat kur i publikova për VMRO dopomenin që filluan të më gjikojnë nëpër televizione, nëpër studio televizive, ende pa nisur ndonjë proces gjyqësor, ashtu ndodhi edhe sonte. U publikuan lajme se po bastisët shtëpia ime që nuk është e vërtetë. U publikuan lajme se është gjetur një armë pa potencuar se ajo armë është me leje dhe dolën edhe ministrin, nuk sam treguan, nuk e kam lexuar sakt, më gjikoj me status Facebooki duke thënë se un kam sulmuar polic. Le ta provojnë, le ti publikojnë të gjitha videot dhe le ta dëshmojnë se unë kam sulmuar policën dhe prej nesër nuk e punoj këtë punë. Dhe ja, jo, këtë në të gjenë pranga më të vëdhaja, për shkak se ta shjanoj pak, në të gjenë do pranga më të vëdhaja dhe lirisht të më arrestojnë nëse une, dora jemi ka prej një policë të vetëm në Konjare sot. Nuk u desh të delpi kontrole, po planin operativ e bën Ministria e Punëve të Brendshme, nuk e bën Furkan Saliu. Pse ishte në panik njësiti speciali cili është pikërisht për kështu ngjarje, me kontrollu këto ngjarje, nuk është përgjegjësi e Furkan Saliut, po e Ministrisë punëve të mbrojtshme. Kështu që përgjigje do kërkojnë. Ka shumë lëshime procedura për cilat jam njoftuar gjatë dhënjes së deklaratave këtu dhe do i shkojmë kësaj pune deri në fund. Ata që nuk e marrin sonte guximin dhe përgjegjësinë që të nënshkruan në dokumente se kush e ka hapur veturën time, do duhet të përballen në gjykatë më madhe. Me emër me mbiemër janë ata policë. E din policia ku janë dhe do duhet të përballemi, të shohim me çfarë qëllimi është hapur vetura ime dhe pse janë fshir video incizimet të arrestimit tim. Po fatmirësisht shumë popull ka këtu secili ka telefon dhe u publikuan videot dhe e pa se si u arrestova. Ndonjë se është politike kjo. Dhe ke një shenjë këtu, është nga dhona policisë? Është këtu, është tash mos taluj viktimën, për shkak se ka shumë viktima se unë këtu. Fatmirësisht për shkak përkrahjes mediatike, edhe për shkak punës që e bëj, edhe për shkak përkrahjes njerëzve, unë aq shpejt dola prej këtu. Po mos ishte ashtu, unë ende do isha në polici dhe ndoshta do isha në paraburgim. Dua të them se i gjithë rasti ndodhi për shkak se një gjaloshiri që nuk e njohë, njoftova sot, ishim të natën në stacion policor, që ndronë të anash kur filloi e gjithë kjo puna me rahjen, që ndronë im anash të veturat, duke pasur veturat si mbrojtje, që mos përfshihemi edhe ne në atë rrahje. E kapën gjalin, gjaliri, e kapën edhe filluan të rrahin pas një arsye dhe e nxora telefoni që ta incizoj, për shkak se pa arsye filluan të godasin. Dhe e dini më pas çka ndodhi, ma kapën telefonin, mos t'i incizoj. Këtë fotografi kemi pa, edhe i ke... Nima me idea,
Ose, jo, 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 veç pak, ama leni, leni se ata do... Nimi me izjava, po shivos. Ava. Vezi se këta nuk janë fajtorë, kanë urdhër. Ajo është, gjithë rasti ndodhi për shkak se filluan ta godasin një gjalë shtri.